Nën e Bime, Diolën dhe Blezën për të vijuar tani me situatat se sa mirë ti Blez e një mamën. Shoqen tënde të ngushtë. Po e nisim direkt me një pyetje. Mosha kur Diola ka dhënë puthjen e parë. Dakor. Do më duhet ta sqaroj. Rit 7-8 mirë diku aty afër qengeni. Si e di historinë Bleza? Po. Ka qenë një shoku i mamës që kishte parë ca filma kështu. Duke u puthur dhe shkon, o Diola, o Diola, hajde se të tregoj diçka, çka edhe puth, kash. Dhe jo, duhet ta sqaronim këtë, domethënë se kur gjonë edhe publiku që 8 vjeç, 7 vjeç çfarë është bër. Ka qenë një histori e tillë, domethënë ishim fëmijë dhe thjesht e parë një skenë dhe kash, po nuk ishte, le të themi, puthje dashurie, ishte thjesht një lojë mes fëmijësh. Një lojë fëmijësh, po. 3000 keshat më të ngushta të Diolës Blez janë. Me emra? Mos e shi. Prit, më duhet dhe një. Së di, prit. Që kje që, prit. Po kam shumë kohë pa i takuar, për ndaj nuk të kujtohet. Së më kujtohet të emri? Nuk ka problem, dy. Po, po, i ka gjithë. Silvana, Lule, Lulja. Eriola, më falë, Eriola, nuk e kujto. Mirë, dy i gjeti, dy nga tre i gjeti. E kaloj, po. Deri tani, po rezulton mirë, Blez, më shumë pe gjithur. Nga kukua dhe i të këmë, në njofë. Qëfar vlerëson, më te e për Diola tek një partner? Deklaratat e dashuris më duket, po. Au, mirë, mbaj një sekundë që ta shojmë. Trurin dhe Diola me në shurin. Kokos. Mirë, një skaner të jash zakonshëm, i ke për mamas. Veprimi që Diolën e bënd direkt me nerva. Ja heqë trurin, si që themi. Shkruaj. Plot. Plot, njëna duhet. Po bon hartim, Bleza, më duket një gjë Blez dhe ne mjaftohemi. Gënjeshtra ke shkruar të parën, gënjeshtra që ka vënë edhe Diola. Këthe pak të shumë e dyta është kur nuk i tregon diçka. Kur nuk i tregon diçka, po. Jam bazë sekret. Kur nuk i tregon diçka. Dhe cili ka ishë ndo një rast që... E kam gënjyra, po që nuk i kam treguar? Që nuk i ke treguar? A më të për që kam gënjyra? Dakor, të atëshin. Okej, po, më ka pytur mami ku je, isha me një shoqen time, Jusrën, edhe i thash kemi dalë, dhe thoshte ku je një këshu, thash kemi dalë të qëndra, ku të cili vënd t'ishtë po bëjmë gjiro, dhe ne në fakt ishim duke në grënë su flashe. Se i gjithë problemi ishte që si të justifikojnë su flashe. Po, okej, edhe pasaj ku të shkoni? Do ikëm të hamë kos me fruta. Mirë, ne ishën të këtë të suflashe aty. Suflashe të hapur. Sot u të reguajtë sinqerë, dërin fund më duket. E me gjitha të hynë të ka i 10%. Pa, e vërdet. 10% që mund të tolerohet. Se ta ka thënë në pas, apo ja? Pa, pa, e ka thënë. Jo, është sinqerët, realisht për këto e qmoj, sepse Bleza, pavarësisht edhe nëse mund të thotë në një gënjeshtër të bardë, unë nuk mbaj mëndë, është 14 vjeqë sot, dhe nuk mbaj mëndë realisht të më ketë gënyër dhe të më ketë lënduar këj fëmi. Në me thënë, nëse ka një gjëj që unë me një pasërti shumë të madhe dhe me zemër në dorë e themë që Bleza nuk më ka shgënyër, nuk më ka gënyër dhe nuk më ka lënduar asë njëherë. Pra ndaj edhe këto gjërat e vogle që bënë, i ka halaldo. Ja, gote mirë, o ka shi. Edhe Bleza vajza e ëndrave. Pa dyshim, pa dyshim. Është shumë e dëgjueshme. O kthye komplimenti, vlerësimi, brënda emisionit. Realisht, kur dëgjoj edhe mikeshat të mijat, bashkëmoshatarët të mijat që kanë fëmijë në moshën e Blezës dhe më thonë për veprimet që bëjnë, ose që ka hyrë tashmë në fazën e adoleshenzës edhe nuk kanë një komunikim të ngushtë, unë realisht çuditem edhe i falenderojmë Zotit që vërtet Bleza ka një sjellje të tillë. Me të vërtetë. Të kupton mami ty? Dhe kuptan. Shumë. Se në adoleshencë, këta prindre asë njërës nga kanë kuptuar.
Ka raste edhe kur nuk kupton. Po jo, shumicën e rasteve kupton, domethënë kam një problem, e di çka kam. Prandaj dhe quhet cool mom, nga që kupton gjithçka që mund të kem, kupton ndonjë problem që mund të kem me shkollën, është kështu edhe për shembull. Edhe pëlqimet me me ndonjë djalë. Tash më sapo me turp tash. Nuk i tregoj të gjitha, deri këto. Dhurata më e shtrenjtë që Diola ka marrë ndonjëherë. Më e shtrenjtë në çdo aspekt, qoftë për nga rëndësia, qoftë për nga ju e dini si e vlerësoni të shtrenjtën. E tregojmë Diol. Okej. Okay. Dhe i fustanu, nasë nuk di tjetër. Mirë, e gjeti. Unazën. Unazën me diamant. Fantastike. Dhe kur nuk i bën, i merë goca. Po, pa tjetër. Pa tjetër. Dhe në rastin tuaj, katër vajza në mos njërës tjetërës, pa tjetër që do t'i bëj. Kemi të bëjmë edhe një kursim të hatashëm të këveshët, se tani kemi të njëtin trup, edhe numrin e këmbës e kemi njësoj. Kush i merë kujt është pyetja? Unë më shumë mamit, se mami nga fëmija do më thënë është nuk më pëlqen, nuk më në mirë se një me personit që zakonisht vishem diçka comfortable, që ndihem lirshëm, mirë, me sport, rrobat gjëra, mami nuk më pëlqen. Do vesh këtë fustanin tim të ngushtë dhe pik, me rrobat e mija, janë të tuat, pra dhe i kam blerë. Investim, Diola, vjen për vete, i kanë... Investim dhe kursim. Edhe vajzat. Ndërsa për ta, ka për këshu gjëra shumë një marë mame, ndërsa pra atjejt e mame mua. Kombinim perfekt. Pa. Ka lezet. Vendi i preferuar i Diolës për pushime, është? Mund tjetë det, mund tjetë mal, mund tjetë Shqipëri, mund tjetë Kosovë, mund tjetë brenda vendit, jashtë vendit. Det? Det, Zvicër. Si për këto të dyja nuk e qinë bashkë. Deti dhe Zvicra nuk rinë bashkë. Zvicra në zgjithë gjithmonë për të arritur atë qetësin ti me mendore. Se atje kam njëri shumë të rëndësishëm. Është një person që për mua është një nën e dytë. Është në të njëjtën kohë edhe psikologe ime që ka qenë afër meje gjatë gjithë sfidave të cilat unë kam kaluar. Dhe është njëri realisht shumë i dashur dhe është vendi që unë gjej paqe edhe qetësi. Sa herë që kam një problem, po edhe për qef është vendi im i preferuar, më sakt Luzerni. Më sakt. Po, sepse mendove detin? Apo për pushime, se ndoshta se mendoj diçka për pushime verore apo shumicën e fotove që del më bukur i bën det kjo dhe shijon shumë plazhin, prandaj e shijoj, po patjetër e shijoj. Edhe pse në fakt kur shkon me fëmijët, ti nuk bën pushime, thjesht ke ndryuar destinacionin e shtëpisë, domethënë se praktikisht prap je me të gjitha punët edhe kujdesin maksimal. E mi po mos u anko Diola tani se për të gatuar gatuam veza. Vetëm bëre, po rri tash. Së detyroj njëri. Si prisni se festat, besoj këtë të vitit të ri, si do t'a festoni? Pas divorcit, ky do jetë viti i parë që ne do t'jemi bashkë, do me të në të gjitha 31-shin, 1-shin, 2-shin, do t'jemi bashkë duke festuar edhe duke ndarë shumë dashuri me njëra tjetrën. I presi me shumë gëzim, a i momenti i vendosjes të bredhit është momenti më pikant për neve. Shtu që? Shumë. Të katër, ta besoj aty në shpi, do të bëhet? Fes. Pastaj, do të dalim jashtë, do të gjim të lodrat. Do të më shkutë të lodrat aty ne. Të lutem. E më këmë në kalema. Unë ju uroj fesat gëzuar, a ishë më tepër që do t'jene edhe shumë speciale. Për familjen tuaj. Falinderit, Gjeza. Falinderit, ty. Unë kam idenë që titullin cool e meriton ti në rratë të parë. Për të intervjistë të sotme, pasaj në mardhënjën tua ju i dini. Këthe. Cool, e shkruajti për veten. E fundit Diola, do thoshe? Do thoshe këtë që mbi gjitha përpishem që komplet atë energjin fëminore që Bleza e ka, pavarësisht që ndonjëherë disa fëmijë rriten për para kohë, nuk do t'ja shuaj as njëherë. Kështu që le ta gëzoja të fëmirin edhe kur t'jetë në moshën e tretë. Ja uroj me zemër dhe festa të gëzuara së bashku. Faleminderit që ishit me neve në festë për ditën e sotme.
këtu ku ka, si gjithmonë, veç një ftesë në Orën 5 Top Channel.